Ju përshëndesin të nderuar dërshikues dhe juftojmë si zakonisht në këtë orë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. Siguria e brendshme në jug të vendit ka qenë në fokusin e një bisede me zëvendës ministrin e punëve të brendshme zotin Stefan Çipa në studion tonë të cilën ju do të ndiqni të transmetuar të plot mbas çdo edicioni informativ. Stefan Çipa, ish kryetari i Bashkisë Sarandës dhe sot zëvendës ministri i punëve të brendshme, ka qenë i ftuar në studio në një intervistë ekskluzive për ekranin tonë me gazetarin Ilir Berisha. Ai në këtë intervistë është ndalur në sigurinë e brendshme që forcat e rendit ofrojnë për banorët në gjithë zonën e jugut dhe në mënyrë të veçantë në territorin që është nën jurisdiksionin e Bashkisë Sarandës. Misionerët në Sarandë dhe në studion e televizionit të Sarandës. Sergjeta kanaqësi që jap një intervistë të televizioni lokal i Sarandës, po televizion prestigjios. Saranda për ju, gjithë të thotë? Saranda për mua është gjithçka. Realisht, unë ku do që vete krenohem me Sarandën, me kryetarët e Sarandës, me qytetin e Sarandës. Jam djalë nga Saranda dhe gjithë aktivitetin tim profesional dhe politik e kam ushtruar në funksion të qytetit Sarandës, aq më tepër 4 vjet që unë kam qenë kryes shërbëtor i këtij qyteti dhe siç kam përmendur atë herë në intervistat e mia të herpastërshme për këtë qytet, Saranda për mua është gjithçka. Në Sarandë janë vitet që kam punuar me dashurinë maksimale, Saranda është qyteti që më dhimë se gjithçka edhe gurët e Sarandës për këtëm kështu me dashamirësi dhe uroj që këj qytetim rregullueshëm, këta njerëzim rregullueshëm, të ketë gjithmonë përparësi, përparime, të kenë rezultate dhe duke filluar nga ajo ekonomia e vogël familjare deri tek pjesa kryesore që është qyteti i rregullueshëm. Grumbullimi i armëve, siguria e banorëve në rrugët tona, incidentet e fundit që kanë ndodhur midis dy vendeve fqinj, Greqisë dhe Shqipërisë, sidomos në pikat doganore me kthimin e migrantëve, ndikimi i ekstremizmit të jashtëm dhe masat e marra kundër tyre, trafiku i palishëm i migrantëve dhe lufta ndaj mbjelljes dhe trafikimit të lëndëve narkotike, të gjitha këto kanë qenë në fokusin e bisedës me zëvendës ministrin e brendshëm Stefan Çipa, të cilën do ta ndiqni të plotë mbas çdo edicioni lajmesh. Dy persona kanë përfunduar në prokurorinë e rrethit gjyqësor të Sarandës, mbasi i pari ka ndërtuar një murë rrethues në shtëpinë e tij pa leje dhe i dyti ka prishur një murë rrethues. Kanë përfunduar në prokurori dy persona sepse ndërtonin e prishnin një murë rrethues të shtëpitë e tyre. Policia e Sarandës njofton se ka referuar në prokurori materialet për dy shtetas, konkretisht njërin sepse ndërton dhe një murë rrethues të shtëpia vetë, ndërsa një tjetër sepse ka prishur një murë. Kështu më datën 19 nëntor, u referuan materialet në prokurorin e rrethit gjyqësor të Sarandës për një 45 vjeçar banues në fshatin Metoq, pasi dyshohet se te banesa ka ndërtuar një murë rrethues pa leje. Ndërsa më datën 18 nëntor u referuan materialet në prokurorin e rrethit gjyqësor të Sarandës për vlerësim, pasi dyshohet se në lagjen numër 1 të Sarandës një 49 vjeçar banues në Sarandë ka prishur një murë në anë të rrugës. Ekipi i futbollit Butrindi do të tentoj fitoren e radhës sërish jashtë fushës së vet ditën e mërkurë me Skraparin. Ekipi i futbollit Butrindi të mërkurën do të ndeshet në transfert me ekipin e Skraparit. Sarandiotët janë nisur ditën e sot me rrethorës 12:30 drejt qytetit Beratit, ku do të akomodohen në një prej hoteleve të qytetit. Sarandiotët vinë në këtë përballje me 3 fitore të një pasnjëshme dhe do të kërkojnë që të marrin 3 pikëshin e radhës. Tekniku Adriatik Fasli u shpreh se Butrindi në këtë përballje vjen me mungesa, por objektivi mbetet i njëjtë, fitoria. Sarandiotët gjenden në vendin e 4-të në tabelën e klasifikimit në kampionatin e kategorisë 2 me 10 pikë, ndërsa ekipi Skraparit ka 6 pikë dhe gjendet në vendin e 10. Sarandiotët në qoftë se fitojnë në këtë transfert, shkojnë në kuotën e 13 pikëve duke ju ofruar disi kreu të klasifikimit që mbahet aktualisht nga ekipi Jorikut me 19 pikë. Mbas kësaj transferte të vështirë, ditën e diel ekipi Butrindit do të përballet me ekipin e Memalijait në stadiumin e qytetit Sarandës.
nderuar të rishikues, ndoqët edicionin informativ të ditës, ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionin e radhës. Misionerët në Sarand dhe në studiën e televizionit e Sarandës. Misionerët në Sarandës. Misionerët në Sarandës që javë një intervjist të televizioni lokali Sarandës, po televizion presidios. Saranda për ju, gjithë të thotë? Saranda për mua është gjithka. Realisht, unë ku dojtë vete krenohem me Sarandën, me kryetarët e Sarandës, me kytetin e Sarandës. Jam djallë nga Saranda, dhe gjitha kytetin tim profesional dhe politik e kam ushtruar në funksion të kytetit Sarandës, a i përte për 4 vjetë që unë kam qenë kryesh shërbëtor i këty kyteti, dhe si që kam përmendur atë herë në intervistat e mija të herë pasteshme për të kytet, Saranda për mua është gjithçka. Në Sarandë janë vitet që kam punuar me dashurin maksimale, Saranda është qyteti që më dhimë se gjithka edhe gurët e Sarandës për këtëm këshu me dashamirësi dhe uroj që këj qyteti mrekullueshëm, këta njërës e mrekullueshëm, të ke gjithë mund për parësi, për parime, të kenë rezultate dhe duke filluar nga ajo ekonomia e vogël familjare deri tek pjesa kryesore që është qyteti i mrekullueshëm. Si qëndron çështja e sigurisë së brendshme të vendit, kryesisht në jug të Shqipërisë? Problemet e sigurisë të në kuadrë kombëtare, duhet në etapat të ndryshme të dalin dhe problemet të ndryshme. E para është që në qoftë se kështë e prioritet më parë kultivimin e kanabisit, më pas ka problemet tjera me problemet me kufirin, ka problemet me rendin, ka problemet anë një që në bile ministri i punët të brëndshme Zoti Tahiri ka lanquar problemet e grumbullimit të armëve pa leje që kanë qytetarët, që kuptohet në vitin e mbrapsh 1997 janë hapur depot e ushtrisë, të policisë, të shërbimi informativ, janë mbirë rreth 550.000 armë, por kish proces që ka filluar atë edhe është në vazhdimësi. Ose sot, me kje jabin këtë intervjist, sot është dita kombëtare kundër aksidenteve, se është dhe një problem i sigurisë dhe aksidente që ka ndodhur dhe doa të bëjë thirrje, kuptohet, në përmjet televizionit, në përmjet këti televizion prestigjioz, jo në qytetarë Sarandës, po edhe në gjithë Shqipërisë, ku çdo këtë ndjenë, që sot është dita realisht të mendojnë njerëzit tanë që kanë humbur jetën nga këto aksidente, që janë gjymtuar nga këto aksidente, dhe të bëjmë thirrje publike që të jemi shumë të kujdesshëm, të thonë të mendojnë që kur je në timon, kur je duke nga makinën, të mos të bësh stop pjetë alkoholike, të vendosë rrugën e sigurimit, dhe të marrësh një sërë masash të tjera. Pra, në përgjithësi, problemet sigurisë në vend, ku përdojnë nga zhvillimet globale, janë të ndryshme, por dhe këto, bashkën edhe në pjesën jugore të Shqipërisë që të gjithë, por kuptohet pjesa jugore ka disa përparësi, disa prioritete që nuk i ka për shumë në pjesë verjore, për shumë nuk është gjakmarja në përse dhe jugë, në kjozë që në verri ka dhe fenomenet atila, në jugë nuk ka problemet të tjera, pa të janë problemet ku fikirit dhe vetë pozitën geopolitike që kemi në shërben si vëndë transitit dhe kur temë për kufirin, jo vëndë për trafikje të ndryshmet vëndë narkotike, por edhe kriza e migratorit ka përfirë gjithë vendet e Europës dhe shërben si rrugë transitit që mundet të vinë dhe në kemë patur
fenomene të ndryshme në pikat e një të kalim kufitar si që është i Kakavije, në Kjavbot, në Portin Sarans, që trafikantë ndryshëm mundohi që të përdorin transportin e këtyre ilegal ose në migratorve të parishëm sirian dhe me të kuvëndet të ka konflikt, që të përdojnë si vënd transit për të kaluar në Europën më të e pastaj. Incidentet e fundet që ka ndodhë në kufirin në Shqipëri dhe Rusis, që më në thamë temë? Incidentet e fundit që ka ndodhër, kuptohet se ne kemi bashkëpunim si Ministri e Brëndshme shumë të mirë me Ministrinë e Brëndshme të shtetit grek, të dyja policit tona kanë bashkëpunim të shkëlqyer, jo më larë, po para disa ditës ka qenë për një vizit zyrtare në Tiranë dhe shpritur nga drektori policisë së shtetit Zoti Çako, drektori i përgjithshëm i policisë greke, dhe në tryeza në tavolinat bashkëpunuese, se ne kemi një sër fushës bashkëpunimi jo vetëm me Grekinë, por në të gjitha shtetet që ne kufizohemi, kemi bashkëpunim shumë të mirë dhe janë debate këtë diskutojnë në për tavolinat. Kundo dhe incidente të papërkishme, por policitë të dyja vendeve duhet të zgjidhin pa pasionet, duhet të zgjidhin me gjakëtësi, dhe pasaj janë politikat e tjera që mundet të zhvillojnë, kuptohet, dikasteret të ndryshme, që të mos kemi incidente, dhe incidente zgjidhin në mënyrë të përbashkë. Për shumë, por të them që parë disa kohësh ne kemi firmosur ndjekin konstante në kufi me shtetin Makedonës, po kuptohet kemi patrullime të përbashkët ose monitorim të përbashkët të integruar të kufirit me shtetin grek dhe merat, kështu që këto incidente janë dalgë në detin të ne duke parë. Nësa problem të ndryshme mund të kemi në edhim me shtetin grek dhe me kufirin tetar, në edhim një marveshje të anulluar në gjukatë kushtetuese që ka qenë për ndarjen teritorial para kufirit, vendosjen e kufirit ujor, dhe të dyja qeveri tani, do të thonë parlamentet, janë duke u marrë për të negociuar për një tjetër marrëveshje dhe kuptohet që janë duke u zgjidhur, por këto zgjidhen gjithmonë në kuadër të mos petë ruajtjes të integritetit dhe suverenitetit të çdo vendi. Qytetarët shqiptar, a ndjehen të sigurt për nga ekstremizmi i jashtëm që po ndodh në vende ndryshme të Evropës pas kërcënimeve të shumta që i bëjnë ekstremistët? Ne dim pjesën e ekstremizmit islamik që ka ndodhur në disa vende, ne para një viti ndodhi sulme ndryshme të ISIS-i të kanë bërë disa vendi, si ka qenë në Bruxelles, në Turki, ka qenë në Francë, që ishte pas ndeshës së futbollit midis Francës dhe Gjermanisë tek sala e teatrit në Paris, ka qenë disa vende të tjera, dhe kuptohet që si gjithë Europa, edhe Shqipëria, po edhe rajoni Ballkanit mund të ndihet i kërcënuar. Kur përmenda pak më parë probleme që shërben si pozicione trafikesh të paligjshme të këtyre emigrantëve të paligjshëm, pa kryesisht nga vendet që ka konflikt, kuptohet që kur kalojnë në mënyrë të kontrolluar në Shqipëri, verifikohen edhe për njerëzit që janë të skeduar për vepra terroriste dhe kriminale, dhe kuptohet ne jemi shumë të vëmendshëm të falë bashkëpunimit me të gjitha policitë e rajoneve edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ti minimizojmë, ti paraprim dhe të mos kemi fenomene të tilla. Indicje kanë patur, unë po i them vetëm nga indicje që ne kemi patur pasere, ne dim u zhvilluan ndeshja e futbolit midis dy kombëtare Shqipëri dhe Izrael dhe u detyrua policia dhe dikush ta e këmë ndrimin së bashku me Federatën Shqiptare të Futbolit dhe me miratim të UEFA-s që më të rënë dhe u detyrua të ndrojnë vëndin e stadionit dhe në majhë një sërë masash sigurie jo vetëm për ekipin Izraeli, po
në rrët pa për qytetarë, shqiptarë, dhe edhe atë pesimizim mund dhe do një sport dashës nga masë të shtuarat të policisë, gjithmonë masë të shtuarat të policisë janë ruajtje të sigurisë dhe qytetarë shqiptarë, fatmesisht janë të sigurt, janë sigurt, por ama gjithmonë duhet jemi shumë korrekt, shumë vigilant, do të thoya në bashkëpunim me policinë e shtetit, sepse fenomene të tilla mund të përsëriten. Si shkruhet edhe në disa media elektronike të Kosovës, policia e Kosovës ka ndihmuar në këtë parandalim të këtij akti në kodër? Policia e Kosovës po dhe shërbimet të ndryshme, Ligë Zbatuese që janë në vendin tonë dhe bashkëpunim rajonal që policia shqiptare ka me disa vende tjera, kuptohet puna e përbashkë krimi i organizuar, terrorizmi nuk mund të ndarë një polici, vetë por far bashkëpunimi, sepse si bashkëpunojnë kriminalet me njëri tjetrin, jo vetëm me takte terroriste, por edhe të trafikit të ndryshme të drogës, të pratëllende narkotike, të kalit palisht në kufi, trafikje e ka më të ndryshme në ndodhin, janë bashkëpunime midis botës e krimit dhe kjo luftohet me një bashkëpunim shumë të mirë të policive dhe të misioneve ndërkombëtare që asistojnë Shqipërinë. Për rastin që po pyesni, policia e Kosovës dhe gjitha agjensitë Ligë Zbatuese në Kosovë janë që kanë vendimtare pal bashkëpunimi, jo dini që janë bërë disa shoqërime jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vende të tjera dhe pandalon ishte një nga veprimtarit se u bë pak me që ishte ndesha futbol, por ama policia bashkëpunon dhe linjat sektor të veçantë të policisë punojnë me intensitet dhe e kanë objekt të punës së tyre të përditshme monitorimin e këtyre ngjarjeve. Zotë Zëvendës Minister, faleminderit, ishte kënaqësi të bisedoj me ju për televizionin e Sarandës. Faleminderit dhe juve për ftesën, e pyeta me kënaqësi, unë më shkruaj mund si janë hanë që ti dalë në disa media kombëtare, por kër të vjen ftesa nga një media e qytetit tëndë, pra të qytetit Bregdetas, të qytetit tëndë të zemrës, është një ndjesi e veçantë dhe doja të shpreha falënderimin për ju dhe një kohësisht gatishmërinë që ti jem gjithmonë prezent sa kërkohet në televizionin tuaj. Faleminderit juve. Faleminderit edhe një herë, juroj një punë.